Do të bëj që ropëzintas me mlëpi. O, dio. Po mo, më falë Orisi, më falë, më falë, zemër, më falë. Më falë zemër, s'kam pi ilaçet sot. Më falë shpirt Orisi. Je gojë keqe. A, Orisi, po jam i zemër se unë jam showman e zemër, unë jam show woman, a kupton? Bëj gallat, bëj shifyra. Orisi, po jam i zemër, jo, bëjmë shaka pse Kozaku nuk shan, Aleksi nuk shan, gjithë me bëjmë budalliqe. E bëjnë që të ngrejnë audiencën, a kupton, ta ngrejnë pak audiencën. Na falë zemër, na falni njerëz se jeni njerëz familjar, na falni. Harroj në herë unë, mendoj se jemi vetëm ne të rrit. Bëj shaka mi zemër për audiencë, i zemër. Qa thu mi zemër, unë kam 6 muaj që jam nda nga ishi im. Akoma jam depresion. S'më don asnjë. Qyat e ditë s'kam kap asnjë, të lutëm. Do mi gjush 12 pistoleta, shpirt të lutëm, të kërkoj ndjes. A do të vi goca ime këtu të përshëndeti? Ta shofësh. Ja ta thirr. Sofia? Sofi? Matia? Dorme Sofia? A, që kanë gjumë goca, që kanë gjumë. A do të sjell çunin? Orej, se po foli zemër, fol, tash unë po të respektoj, po të flas me të mira, qa ke jo i gru? Tash ti po ta ndjeu zemra gjun, po s'ta ndjeu zemra mos gjuj, a kupton, unë s'detyroj njeri këtu. Po se qa thoj njerëzit, njerëzit janë, kush na ka inat, kush na ka qef, kështu ashtu. Si dush me motër, si dush. Ja, ja, do t'i zëj unë tani, ja, do t'a zgjoj çunit ti. Matia! Mati! Matia! Vieni un attimo! Kalamajt i kam italian unë në zemër, nuk marrin vesh shqipto, o gë. Resi, do më respektosh o zemër për fëmijëve ti tash se mos më thuj mu jam robi keq. Unë bëj çdo gjë për fëmijët e mi. Si? Ja, solla çunin tim. Vini qua more. Nuk kuptojnë shqip fëmijët e mi. I kam italian, ja. Çuni im është italian. Më fal se ka bluzën pis, mos i vëre. Ja çuni im, italiani im, amore. Ciao. Saluta Reisi. Bene, bene. Reisi, Reisi. O Reisi. Ti gjen Reisi? O Reisi, hajt. Vai a dormire, ma vai a letto. Foli Reisi, ja. Foli çuni im. Lea. Faleminderit, o gë. Mos i veni re më njerë se në herë flas kotun, si budallaqe. O Reisi, da ma mi gjuj 12 pistoleta për kalamajt o i zemër. Her trash, mi gjuj mi zemër për kalamajt, jo për mu, vari lasht mu o i zemër, vari lasht. Unë kam hik, unë s'bo mo njëri. O, qa pjeri që e ka kjo. Po sa ka ballin 2 metra ball, po hajde. Ha, mi qa pjeri se ka qërfike buzë falso. Hajde, pjeri karit tim. Sa i ka të muaj. Na zdravičko, miluju. Balli, balli vet, nuk maron e herë balli vet. 7 dylym ball. S'ti jep zoti gjitha. S'ti jep zoti, një defekt ta jep zoti. Minimum, her trash. Her trash, her trash, her trash, her trash, her trash, her trash, s'ka hy as jona. Kisha loz më të kurvën, her trash. Her trash gjuni o qenë të mutit. Her trash, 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 qa ditë e zezë. Shia nonën. Her trash, her trash, her trash, her trash, her trash. Sì, dai, buttami qualcosa se ti faccio ridere, dai, Dio buono. Ja, mori macën tjetra. Rimne, ja, pidhi. Ja. Piçka, ha, si e mori piçka. Sha sa shpejt e mori, hani karin piçkës. Normale, ka pidh kjo, kush i gjujti kësaj, ja, kjo, plaku. Rëpshimi, nivel 39, raca vet. Manjaku, do pije normal, plaku. Kush e qin atë e pagifte? Kush e qin, se që është gruja vet. Petrosa, do të hash blok ti se na qave karën? Do të hash blok? Se shumë ironike ke live ime ti. Kam lexu, mos kujto se s'lexoj. Tre lule njerëz, tre lule. S'mdo njeri kurrë në botë. Tre lule, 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 tre lule. O do vdes, unë do vdes, o s'ka. Tre lule, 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 tre lule. Tre lule, o grupi! Edhe dy, e caricati un po', Dio buono, 50 euro non muori. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Dy lule, o të marumnit e mi, o të marumnit, o kancera, qifsha robt. Varikarsa. E, normal, dun kar. S'dun pjellë, ma. Kur isha i këtu rri nga 24 orë, këtu. Po boll se s'du me fol shumë. Sa qef ta kam ta blej këtë setin Rod. Do ta blej gjithë setin e Rodit. Kjo seti i Rodit. Do ta blej të gjithë. Thënë që shumë i mirë për skincare Rod. Një nga brendet më të mira. Po kushton shumë i shtrenjtë. Që bëjmë? Për jashtë. O grupi do marrim një lojë. Jo me lalë, kush ka e ndonë mu. Kanë gjytë vipa dhe dhe vipë, Morena Taraku, mani men, Aleksi gjithë. Më kanë suportu. Rri mërzita më për njështë si njef, as komshia. A kare, finimi, po. Pse Klevio s'më ka gjujt Klevio? Klevioli, gjithmonë më ka gjujt Klevio mu, ku ishe në Dubai, sa herë vinte më gjunte. Klevio, Ensa, gjithë estrada shqiptare, gjithë këngëtarët më kanë gjujt. Rio mërzita mu për giftera. Po hec, lal. Hec, o zogu, hec. Mërzita më, po ke mërzita më. Mërzitu për fëmijët e tu e kara, mërzitu për robt. Të të mërzitu fëmijët e mi janë, oho, pasha. Hec, hec. Finemi, më tha ma të ishin gjithë si ty, o i, sa ma ngrefi pjerin ai që ja robt. Aty së vdiqa për ta qi. Vdiqa, më bonte zemra. Kapa 1 milion me videon atij, thonë, kishe super viral. Basi u bo qefi se u bo viral edhe konga, ku di unë e shkreta. E kam hekën e nxet, mos të bisiklet. Na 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 na, i ke shpejt si raket. O Verona. Tong.